keni përjetuar shumë shka zbashku, e dini kutin në borzit. Jam rrit me ta në hymje, kështu mirën jo. Mirë pa, politikisht se ju në me një parti s'keni qenë. Me një parti s'keni qenë. Ka mbeli, ka qenë. Jo, parti s'koalinë. Do duan një opinion tuajnë. Në raport me këtë shitjen që po thuhet asociacionin, ndryshimin e qëndrimeve, Kurtin si kryeministë, Kurtin si opozitar. Ullëzo. Se unë ndërlidh pak e përmendit tash edhe rastin kërë me Gjingjicin tash edhe. Mendoj që krejt kjo pjesë ndërlidhë do thot me me një gjë, do thot, e para është që Zoti Kurti edhe Lëvizjave të vendosje, do thot, është ndërtu nga ideja, do thot, antidialog, nga ideja e konceptit vetë vendosje, sovranizimit e krejt, edhe tash, natyresht, kjo ishte Lëvizja opozitare, ishte lideri opozitar, dhe momentin që e merë pushtetin edhe bësh kryeministër, natyresht që zhytësh në real politik. Dhe në këtë drejtim, do thot, mendoj që nuk e dija e kisha qujt metamorfozë, e kisha qujt më shumë një farloj faze të përkalimit nga një lëvizje cila ka qenë kështu ma revolucionare, të mi kështu me premisa kështu sovranistë në një kryeministër të një situatet të real politikës. Tash, ku do të doja me thonë, është një gjë. Mendoj që një gjë është që Zoti Kurti dhe thot me gjitha të ka arë në pushtet duke thonë që kam i rishiku marveshën. Marveshët para prake, dhe ka me përmbyt realisht paradigmën e dialogut. Qka ka ndodhë është që kur ka arën pushtete ka po që kjo nuk është e përmbyçme. Edhe asë nuk ka mund të ndryshoj. Nuk është faktor ai që mund të ndryshoj lojë. Po, edhe dyta, mendoj që në digjë që është më rëndësi, është se sot është tjirë me dhonë përgjigje, Zoti Kurti apo bënd taktik strategji, apo i ka bindje dhe besime. Shembull, ka interpretime që Kurti po e bën gjithë këtë strategji që me një farë forme edhe me bashkimin evropian në ndërmjetësin shfaqet se e pranon marrëveshjen, por në proces e parandalon krijimin e asociacionit. Dhe kjo flitet që është mund të jetë një taktik, se Kurti nuk do ta pranonte asnjëherë me një farë forme krijimin e një krijese të re për brenda shtetit Kosovës siç e quan. Ai si që ka quajtur në vazhdimësi, që do të pengonte funksionimin e shtetit, a mund të jetë kjo? Është e vërtet që bën taktike dhe strategji, po nuk duhet me shiku profilin e plot të Zotit Kurti dhe ato që po e qunë Zotit Sheholli si metamorfoz vetëm nga perspektive e dialogut. Pra në shumë tema Zotit Kurti ka ndryshuar. Çështja është që a ka ndryshuar spari dhe thot edhe si besim edhe si bindje, a ka ndryshu vetëm për shkak të një situatë që e ka trashëgu të real politikës. Dhe në këtë drejtim, mendoj që shka është ma rëndësishme, është që ai nuk po fletë për ndryshimin e ti. Është më rëndësi me thonë që fund-fundit është më rëndësi që Zoti Kurti të përballet me vetveten e vetë, edhe nëse ka ndryshu nuk ka asë gjithë keqë, se diablerimi a kushe thatë që kjo është mund të qikot edhe si pjekuri politike. Ato mund kohabitojnë mes njëma tjetërës, besime ideologjia me strategjit. Jo, por mendoj që është një farë përgjësie ndaj publikut, edhe ndaj vetës, edhe ndaj organizatës, që faktikisht me folë pak edhe për këtë zhvillim. Pra edhe nëse ka ndryshu, do të me pranu që ka ndryshu, edhe nuk është asë politikani para si fundi që ka ndryshu. Por problemi si pas me është ajtë që s'po e pranon që ka ndryshu. Edhe tash naturisht që hapën këto tema shpesherë se nga edhe për asociacionin. Për shembol të rasti i Gjingjicit, do thot, unë se ish bashkëpuntori ti, unë e kisha thonë që ne në atë ko edhe në opozit kena menu paka shumë ashtu si që është deklaru Zoti Kurti. Por nuk e ka thonë në atë ko në opozit. Për Gjingjicin? Po, po e thot tash në pushtet. E konsideroni një veprim gabuar? Jo, unë nuk mendoj, sepse mendoj që unë mendoj që e ka bon nga perspektiva për te qështjës, e ka bon nga perspektiva demokratizimit Sërbijës, të evropianizimit Sërbijës, është do të me këshirë pak ma gjonë se sa shpesherë që shështë. Edhe që shfaqës e Sërbis në një kontekst në rëgumëtar. A është që ju një apelgjim? Jo, është që është e demokratizimit Sërbijës? Vesh Nisan, nuk është e parë, me gjitha të alil, nuk mendoj që është e parëndësishme, me këshirë pak edhe për te.
Se kjo është pak edhe një koncept. A kujtuat me gjim presionin të kontohen dhe Kosovën e 97-ës ku Zotit Tërgova ishë bon presion me dalë gjithë dhe Serbis për demokratizimin e Serbis. Dhe atë në konsekuensë nuk jemi na fuqi e cila demokratizojmë Serbis. Na duhet me demokratizu vetët. Vesh një gjë, vesh pak, këtu nuk ka të bëj, a i s'po provan me demokratizu Serbin. A i për është përfaq, këshëre, me gjitha të, duhet me pranu një gjë. Edhe mendoj, regjia mendoj që është mirë me gjithë deklaratën e Zotit Kurtit Pardje kur e komendon postimin e vetë. E kemi, sepse e kemi tjë. E thot një gjithë që pas meje që qëndron. Thot a i nuk ka qenë dashamirës ndaj Kosovës, po provoj me citu nëse për bugaboj. Por, nuk ka qenë kundështori i vazhdushëm i regjimit Milošević dhe nuk mund t'i bësh të gjithë liderët në Serbi t'i bësh të njësoj. Spa, ku që shtu? E, tash nuk mund me thonë ti që Gjingjiqi ka qenë si krejt të qirët. A ka qenë dashamirës dhe i Kosovës? Nuk ka qenë. Këto e thot edhe Kurti. Vesh nuk mujtë është mësë me këshyre edhe pa këtë aspektin universalis. Nuk është e parëndësishme, apo kuptan edhe shka pundon dhe rajon, edhe shka pundon dhe Serbi. Sa atëre do nuk kuptonte se s'ka më rëndësi. Në raport me Kosovën edhe me humanizmin, edhe në kuptimin universal. Nuk ka qenë asofe Natasha Kandiqi të azom, ose Qanokut, ose këtyn e tjereve. Sepse ka qenë, sepse u qarkullu në fotografit e ti tu, me Arkonin, disa raste, ishte në panën në Republika Srpske dhe thot, takot me Karadzicin dhe thot se ne duhet të apërcojmë ushtrinë sërbë, e Republika Srpska... A ka pas, veç pak, vërë nësë një minutë. A në postavojmë të jemë se ke... Më farë, Belgjim, vërë një fjali. I mo i urnën ministrin e branshën të atërshëm, Mihajlovic, që t'i fshe krimë varezat masive në patajnicën e përkejtë servisët, zdojtë në vinë investimet, që kjo është demokraci universale. Veç pak, një gjë. A ka pas Gjingjiqi, më stabojmë temë Gjingjiqit. Në përmjet Gjingjiqit ishë këtë temë e transformimit të Albinit. A ka pas Gjingjiqit drithijet e veta? I ka pas. A kanë qenë figure dhe kontraverse? I ka pas edhe kontraverzitetet e veta. Vesh ka dhe një gjë, këshurë. Nuk mund ti ta kritikosh vazhdimish kryeministrin, që s'po provon do thot me bisedu edhe me Sërbët e Kosovës, që s'po provon me bisedu edhe me qarqe ma liberale në Sërbi, për qëshin e raporteve Kosovë-Sërbi, në momentin që aj e të regon një fallëvizje jo populiste, mi njerë kritikohet. Ta shapu këpëtan, do të me kuptu dhe një gjë. Këtu e ka të regu një farloj, me gjitha to, aj kritikohet dhe ka bo një veprim jo të popularizuar. Jo popullor. Jo popullor, është një veprim, ka mujtë me ju shmangë. Pra me një anë, po akuzohet për populist, që unë e pajtonat që shpesher e bon veprim e populiste, me një anë kër e bon një veprim të këtil kritikot, apo këtë tashë edhe na duhet me po, në këtë drejtim. Shka po du me thonë, nuk e hinë Kosovës në pun kjo vajtimi për Ivanović e për Gjingjiqit. Kjo për vjetorin e një njëri, se s'ka të bëjnë e aktualitetin. Nëse i referomi belgzim historis Aleksandri i parë, Aleksandri i parë i Serbis, i kara Gjorgjeveqve, ka qenë ma përëndimur e ma i hapën dhe i përëndimi se vetë Gjingjiqi. Por ishte një despot i cili i ka djekë edhe i ka ngullë në unë shqiptar. Pandaj, jo është do lider që po përëndimur i Serbis, është i minjë një kosisht edhe për Kosovën. Po kush ma i vetë nuk deklaroj, asë unë s'po thamë që e ka qeni mirë për Kosovën. A i nuk deklaroj që ka qeni mirë. A i deklaroj, a i njësi të gjime ti me Obama. Ja ku është të me Obama, qëfar ka menduar, qëfar ka menduar Kurti, shpjegimin e ti për Gjingjiqin. Nëse kanë gjithë për Gjingjiqin. Unë besoj që...